Ndërsa aktualisht subvencionohet vetëm sektori i bujqësisë, duket se qeveria shqiptare për të përgatitur industrinë për tregun e bashkimit evropian, do të ndryshoj kurs përmes ofrimit të mbështetjes financiare edhe për sektor të tjerë, duke hequr dorë nga përjashtimet fiskale. Komiteti Kombëtar i Lehtësimit të Tregtisë ka dalë në konkluzion se për këtë qëllim do të iniciohen disa studime sektoriale për të parë hapësirat se ku është më i nevojshëm subvencionimi. Po shumë e rëndësishme që Shqipëria të mos e humbi konkurrueshmërinë. Unë në thelb besoj fort që forma duhet të jetë lehtësimi dhe mbase subvencioni i disa industrive, por jo mbështetja nëpërmjet politikave fiskale, sepse lehtësimi fiskal në sektor të caktuar historikisht ka sjellje abuzive dhe informalitet. E ndërsa eksportet shtazore janë në nivele të papërfillshme, kërkohet ndihma e Bashkimit Evropian për të kaluar në filtr cilësinë e tyre, në mënyrë që të gjenden tregje ndërkombëtare. Në hartën e eksporteve, blegtoria zë vetëm 0.5% në sasi dhe 0.9% në vlerë, shifra këto të pakonsiderueshme në krahasim me sektorët e tjerë të bujqësisë. Cilësia e produkteve dhe mungesa e certifikimit kanë qenë arsyet kryesore që ka frenuar eksportin. Por tashmë me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, përmbushja e standardeve europiane të produkteve bujqësore dhe blegtorale është kusht. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare po përpiqet të rrisë shkëmbimet tregtare me Japoninë përmes lehtësimit të tregtisë. Referuar të dhënave zyrtare të Instat për vitin 2022, shkëmbimet tregtare me këtë shtet janë në nivele modeste dhe llogaritën në afro 60 milion euro, ndërsa në sasi fiksohen në afro 13.000 tonë.